Zëvendës kryeministri i Serbisë Aleksandar Vulin ka thënë që Serbia është në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian, por kjo duhet të ndryshojë nëse asaj i kërkohet njohja e Kosovës. Nëse do përballemi gjatë rrugës me kushtin për njohjen e Kosovës, obligimin për të pranuar martesat e gjinisë së njëjtë apo përfshirjen e Serbisë në konflikt me Rusinë dhe Kinën, ne nuk duhet të pranojmë të shkojmë në atë rrugë, ka deklaruar Vulin non grata për mediumin serb Večernje Novosti. Ai ka folur edhe për takimin që pati me presidentin e Rusisë Vladimir Putin, për cilin ka theksuar se është njëri nga udhëheqësit më të mëdhenj në botë. Putin është një nga udhëheqësit më të mëdhenj në botë, njohësi i jashtëzakonshëm për temën që flet, si dhe bashkëbiseduesin. Njohuritë e tij për Serbinë dhe rajonin janë mbreslënëse. Putin është një mik i sinqert i Serbisë që na kupton dhe mund të them se na do, theksoi Vulin. Ndërka që pyetur nëse blerja avionëve ushtarak Rafale nga Franca tregon se Serbia ka filluar kthesën për nga perëndimi, Vulin ka deklaruar se ky nuk ka qenë vendim politik, por pragmatik. Kujtojmë se Vulin, si ish drejtori i Agjencisë për Siguri dhe Informacion i Serbisë, është futur në listën e sanksioneve amerikane, si i përfshirë në afera korruptive për të shtyrë përpara agjendat e tij politike dhe interesat e tij personale në kurisë të paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Por sipas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Vulin është përfshirë në krim të organizuar transatlantik, në operacione të ligjore narkotike dhe në keqpërdorim të detyrës zyrtare. Ne me kaq përmbyllim të nderuar teleshikues, bashkimi sërish nesër.